Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti në manifestimin e Frontit Europian për Marrëveshjen e Ohrit thumboi përfaqësuesit e vlen, ku tha se ata që bëjnë komente për Marrëveshjen e Ohrit në çlirimin e shqiptarëve nuk kanë qenë as vrima e fundit e kavallit. Nuk e di që gjeti, kush kelën këta të vlenit që bën këtë gabim trashanik, të shkelin mbi vullnetin e legitimitetin e popullit të vetë. Historia nuk harron, si që thoshte Dritora Golli, historia kocke vështirë nuk krenohet me banditë zemër mirë. Prandaj letë reflektojnë sa së është bërë vonë. Ne, fronti, nuk do ndalemi në mbrojtje të legitimitetit deri në trajtim e sankcionim të fort, ligjërisht, duke patur diskutime e konsulta me profesionist e ekspert vendor e ndërkombëtar që kanë të bëjnë edhe me vetë hartimin e marrëveshjes paqësore të Ohrit. Ahmeti tha se maqedonasit mund të përparojnë nëse janë në komunikim dhe harmoni me shqiptarët që, si që tha, përndryshe i gëlltisin serbët, bulgarët dhe grekët. Tutje Ahmeti tha se maqedonasit duke bashkëpunuar dhe bashkjetuar me shqiptarët mund të ruajnë identitetin dhe historinë e tyre. Në të kundërtën, Ahmeti tha se janë të destinuar të mos ekzistojnë fare. Dhe të ndëgjojnë nga ky përkujtim ata të cilët mendojnë që ne shqiptarëve të nëndajnë në Albanci të mirë dhe shqiptarët e këqi. Se ne të frontit jemi shqiptarët e këqi që kërkojmë drejtësi. Ne puthador e argat të kërkujt nuk bëhemi. Pavarësisht se dikush mendon që është aga në këtë vend dhe se i ka hyzmeqarë. Ky vend e ecën përpara në marrëdhënie të mira ndëretnike. Në radhë të parë mes dy komuniteteve më të mëdha, shqiptarëve dhe maqedonasve. Maqedonasit sikom mund të përparojnë vetëm duke qenë në komunikim e harmoni të mirë e në marrëdhënie me shqiptarët. Për ndryshe, i gëlltisin serbët, bulgarët dhe grekët. Dhe këtë që a them unë këtu, u a kam thënë të gjithë përfaqësuesve politik të komunitetit Maqedonas. Në manifestimin e Frontit Europian për Marrëveshjen e Ohrit folën dhe disa nga liderët e këtij fronti, si Ziadin Sela, Arjanit Hoxha, Bejan Ilias e kështu me radhë. Nga Fronti Europian ka njoftuar për mungesën e kreut të PDSH-s Mendutaçi dhe aty televizjes Populli Skënder Recepi Zeti në manifestimin e këtij koalicioni të Marrëveshjes së Ohrit. Mendutaçi dhe Skënder Recepi Zeti janë në pushim. Përfaqësuesit e tyre partiak janë në manifestim. Fon nga Fronti Europian.